Pas tjetër që është, nuk e di, rrjedhja e dosjeve, është termi i duhur, po ajo që ndodhi me organizatën e veteranëve të luftës, edhe po flasim për tentimet e Kosovës për ta minu gjykatën, edhe i ka ndodhë gjykatës një rëshiti, nuk di kujt i faturohet. Ajo, mirë po, e pytja është, a e ka damtu procesin, edhe a ka damtu disa prej çështjeve direkte që trajtohen brenda. Po, nëse ato dokumente janë autentike të gjykatës, atër përgjegjësinë për rujtjen e tyre e ka gjykata ose prokuroria. Tash është shumë absurde që dikush akuzohet pse i ka publiku, afare nuk është hetu kush i kanë nxjerr ato. Qysh kanë mbrojtur ato? Hapi parë është dashur të jetë hetimi se qysh kanë dalë ato materiale nga zyra e prokurorit specializuar apo nga gjykata e jo publikimi. Ju e dini që organizata veteranëve të luftës është OJQ. Edhe në mandatin e çdo OJQ-je, organizatave qeveritare, është mbrojtja e interesave të antarësisë tyre. E tash, veteranët e UÇK-s, edhe statutin e tyre, e kanë, dhe të thëtë, si për qëllim, qëllimi formimi tyre është mbrojtja e interesave të antarësisë, si në çdo OJQ tjetër. E tash, ata kanë mendu, se jënë duke i mbrojt interesat e antarësis së tyre, duke i treguar opinionit se gjykata speciale do të gjykojnë bi bazën e prove që janë siguruar në Serbi, e ne e dim që ndrimin e shtetit sërb ka rëshi luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe me këtë janë munduar të treguar opinionit se provat të cilat do të shqyrtohen atje nuk janë të besushme, nuk janë kredibile, se kush atakohet gjykatë speciale, antarësia e shoqatës veteranëve, antarësia e shoqatës veteranëve të luftës. Edhe, në fakt, unë mendoj se prokuria e specializuar është dashur që të gjitha veprimet hetimore ti fokusoj në drejtim të asaj se kush i kanë nxjerr ato materiale e jo ti akuzoj ata personat të cilët për mbrojtjen e interesave të antarësisë vet i kanë publikuar ato. Disa prej akta akuzave në fakt janë publikuar, në një prej tyre janë të përfshirë disa prej krerve të UÇK-s, paka shumë që